Gjafer Zyhrani ende së është pajtuar që shtëpia i është rënuar krejtësisht nga përmbytjet. Megjithatë, tash e dy javë, çdo ditë kthehet në fshatin Laushtë të komunës së Skënderajt për të parë shtëpinë. Edhe krejtë u rënu shtëpien dy kohëse, së ofertem pështu. A tjerët pa isha në mëna nena, nuk këna mujtë me dëpërtu, zgëdojnë në me dëpërtu. Zyhranit njësoj sikur se shumë familjeve të tjera të komunës së Skënderajt, derën i a hapi një familjar. Jam në Skënderajt e qika e Migjes, ajo martu në Likëfç, djali soj punon jashtë. Brahim Zyhrani është strehuar në një banes të cilën i asiguroi komuna, por edhe atë e merr malli për shtëpinë. E cum hie këtë cobo vë kreti, e cum prish, e ka prish i ujt. Që me botë të zanë, ku më shku? Që të sejmë të inajt, her për rritë e qika të jenë prakaz, her këna mori banes, për janë të bo mërë metë në herë. Skënderaj është njëra prej komunave më të dëmtuara nga përmbytjet në Kosovë, derisa për shtëpit e rënuara tashmë janë paracitur donator. Si pas evidenca, ne kemi tri shtëpi të shkatruara që na u kanë ofruar donator, është fondacioni domthoni Halil Kastrati që ka marrë përsi për ndërtimin e këtyre shtëpive që janë ndërtuar, të rënuara. Komisioni ashtu do të bëjë vlerësimin se cila shtëpi që ka nevojë për ndërtim. Komuna e Skënderajt ende nuk e ka përfunduar raportin final rreth dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet që duhet dorëzuar qeverisë. Ndërkaq, sipas zyrtarëve komunal, deri në muajin prill apo qershor, nuk pritet të ndahet buxhet për t'i ndihmuar qytetarët.